Një komandant i gardës revolucionare të Iranit e rëzotuar se vendi ti nuk do të naloj kur programin e raketave balistike. Generali brigadës Amir Ali Hajizeh i ka thënë televizionit shteteror iranian se garda revolucionare nuk i ka pranuar kur rezolutat e kshilit të sigurimit të komeve të bashkuara për projektin në raketor të Iranit. Në dy ditët e kaluara, Irani ka testuar raketa balistike të cilat ka në në rreth 1400 km largë. Të mërkurën, raketat kam pasur të shkruar në to frazën, Izraeli duhet të zhduket. Shtetet e Bashkuara në muajin janar kanë vendosur sanksione të reja kundër Iranit për shkak të programit të tij balistik. Departamenti Amerikan i Shtetit ka kritikuar provat e reja raketore të Iranit, duke thënë se do të ngrejë këtë çështje në Këshillin e Sigurisë të Kombeve të Bashkuara.